Ilda. Sot për sot, në fakt, asnjë nuk di t'japi një përgjigje se çfarë është komuniteti politik evropian. Ajo që mund t'japim përgjigje është çfarë nuk është. Pra, komuniteti politik evropian nuk është vetëm BE-ja, nuk zëvendëson procesin e zgjerimit, nuk zhbën NATO-n, as nuk e zëvendëson NATO-n, nuk zëvendëson OSBE-n, nuk zëvendëson Këshillin e Evropës. Pse i përmenda gjitha këto? Sepse vendet që janë pjesë sot e komunitetit politik evropian janë antare në të gjitha këto organizata. Kështu që ajo që nga pika nga e cila mund nisemi është çfarë nuk është. Pra nuk zëvendëson asnjë prej këtyre organizatave. Çfarë bën sot ky forum? Diskutimi i përbashkët është që e para sill në tryezën evropiane Mbretërinë e Bashkuar që u largua nga BE-ja. Dhe Mbretëria e Bashkuar është një aktor jashtëzakonisht shumë i rëndësishëm sot për zhvillimet në Ukrainë dhe që nuk duhet i mungojë vendimarrjes politike evropiane. Por çfarë do lloj vendimesh që ajo do të marrë karşı Rusisë në mbështetje të Ukrainës, në raport me strategjin për energjin dhe zhvillimet të tjera. Po ashtu një aktor po ka që rëndësishëm është Turqia, e cila është në procesin e zgjerimit të BE, po është edhe po aq i larguar nga ky proces. Megjithatë, Turqia nuk mund t'i mungojë kësaj tryeze kaq të rëndësishme politike. Po kështu janë dhe vende që sot janë fakt në një lloj konflikti, edhe Azerbajxhani dhe Armenia. Dhe është e domosdoshme që Europa ta sheshoj këtë konflikt përpara se ai të përshkallëzohet më tej. Po kështu edhe konflikti mes Turqisë dhe Greqisë ka nevojë që urgjentisht të mbyllet për të mos ta lënë të përshkallëzohet më tej, duke krijuar çarje të tjera të politikës europiane. Po ka edhe vende si Norvegjia që është një burim shumë i rëndësishëm për energjinë sot për Europën, si alternativë. Ka edhe Zvicrën brënda, që është pjesë e kontinentit evropian. Pra ka një mori vendesh të cilat e shtojnë atë nuancën, po edhe thelbin e bisedimeve politike për cilat BE-ja, jo BE-ja, po vendet evropiane, duhet bisedën shtruar. Ka pas dhe një element tjetër të rëndësishëm në këtë forum, që është zvogluar sa më shumë që tishtë e mundur roli i drejtuesve të nivelit lartë në Bruxelles. Pra, roli Charles Michel dhe Ursula von der Leyen ka qënë shumë i ullët se që është në BE, dhe kjo jo pa qëllim, dhe të gjithë udhëheqësit të vendeve që marrën pjesë ishin aty me drejta për të barabarta për diskutuar problemet që ato ndeshin. Është shumë e mirë që gjithë vendet e rajonit pa përjashtim, përfshirë edhe Kosovën, ishin të ulura në këtë tryezë. Do të ishte edhe më mirë që ato të gjejnë rrugë të përbashkëta se si të kalojmë sfidat, veçanërisht për energjinë, që është një sfidë për bashkët. Por në këtë tryezë po ashtu është shtuar edhe presioni ndaj presidentit Vučić për sanksionet që ai do duhet të zbatoj ndaj Rusisë si i vetmi vend nga rajoni ynë që nuk i zbaton të sanksione. Dhe ky komunitet pra ka vendosur këto shina: si do të mbështesim Ukrainën, si do të vendosim sanksione të reja dhe të zbatojmë ato që kemi vendosur ndaj Rusisë për ta dobësuar atë akoma dhe më shumë, si do të ruhet uniteti evropian. Dhe këtu ata do të këngulin tek aktorët që janë kundër këtyre vendimeve. Në rajonin tonë, aktori që është kundër këtyre vendimeve është Serbia. Ndërsa Shqipëria është arrestuar në krah me vendet e NATO-s edhe me vendet e Bashkimit Evropian. Lajmi i mirë sot ishte që kryeministri Rama nuk i doli në mbrojtje presidentit Vučić, pra nuk i kërkoi BE-s dhe as vendeve tjera që ta tolerojnë presidentin Vučić. Kështu që kjo është një lloj kthese e kryeministrit, kur ai sot u shfaq për krah kryeministrit Rutte dhe jo kryeministrit Vučić. Kështu që ky ishte një lajm të paktën i mirë për. Do të shikojmë se janë bërë edhe takime, ka pas takime dy palësh. Ja, ashtu takon atë. Edhe jo, po varet sepse e përdor gjithmonë. Po ky lloj reflektimi i bën mirë Shqipërisë, kështu që nëse kryeministri Rama ka vendosur të ndahet nga kjo rrugë, bën mirë. Shkollaku? Po. Tashi unë shoh këtë komunitet